E fifton Luizin për një dark romantike në shtëpinë e saj. Luiz ka mbetur I befasuar nga ftesa e Efit, por edhe I intriguar. Efi e kishte parë gjithmonë tërheqëse, por kur nuk e kishte menduar se ajo do të bënte ndonjë lëvizje ndaj tij. Ai e pyeti nëse ishte një takim dhe Efi u përgjigj me një buzëqeshje dhe një tundje me kokë. Luiz nuk mund të mos ndiej paksa në faj. Në fund të fundit, ai do të martohej me Kiaren, por nuk I rezistoi dot pundimit për të kaluar pak kohë vetëm me Efin. Ai vendosi ta pranonte ftesën e saj dhe të shite se ku do të çonte nata, ndërsa dita e finales po afrohej, Luiz e gjeti veten duke menduar gjithnjëherë më shumë për Efin. Ai mendoi se si do të ishte të ishe me të, ta mbante pranë dhe ta puthte. Nuk mundi të lëkundej ndjesinë se po gabon duke u martuar me Kiaren. Natën e finales, Luiz ishte nervoz por I emocionuar. Mezi priste të shite Efin dhe të kalonte pak kohë vetëm me të. Kur mbaroi emisioni, ai nxitoi në shtëpinë e Efit, I etur për të nisur mbrëmjen e tyre romantike. Efi kishte përgatitur një vakt të shijshëm dhe të dy e shijuan duke folur e duke qeshur. Luiz nuk mund të mos tërhiqej nga bukuria dhe inteligjenca e Efit. Ai e gjeti veten duke u hapur ndaj saj, duke I thënë gjëra që nuk I kishte thënë kurrë askujt tjetër. Me kalimin e natës, Luiz dhe Efi u afruan gjithnjëherë më shumë. Ata u mbajtën për dore, u puthën dhe I përshpëritën asgjë të ëmbël njëri tjetrit. Luiz ndiej I gjallë në një mënyrë që nuk e kishte pasur kurrë më parë. E dinte që po dashurohej me Efin dhe nuk dinte çfarë të bënte për këtë.